në kushtet kur degradimi i situatës në veri po e rrit me orë klimën e tensionit, duke rrezikuar seriozisht një përplasje fatale të armatosur. Ndryshe nga sa ka deklaruar më herët se Beogradi nuk përbën asnjë kërcënim për Kosovën dhe se ushtria serbe nuk mund t'i prek asnjë fije floku Kosovës, në një konferencë të posaçme këtë të premte, kryeministri shqiptar u ra kombanave të luftës. Për herë të parë Edi Rama ka folur për rrezikun e një përplasje të armatosur mes Serbisë dhe Kosovës, e cila sipas tij do të ishte me pasoja dramatike për rajonin. Përplasje e cila edhe sikur 3 orë të zgjaste, jo më 3 ditë apo 3 javë, do të rezultonte fatale edhe për gjithë çka është bërë në këto vite. Zgjidhjen e tensioneve mes palëve, kryeministri e shën në zbatimin e planit franko-gjerman, për të cilin ka kërkuar ndërhyrjen e Scholz dhe Macron. Pardje, i kam nisur një letër presidentit Macron dhe kancelarit Scholz, pardje një edhe presidentit Këshillit Evropian Charles Michel, lidhur me domosdoshmërinë e një shtyse të re, konkrete, të Francës dhe Gjermanisë, si kumbarët e planit franko-gjerman, që plani franko-gjerman të zbatohet me do e mos. Ndërsa përsëriti edhe njëherë me ngulm thirrjen për lirimin e Tripolicëve kosovar të marr peng, Rama paralajmëroi mbarimin e marrëdhënieve me Serbinë. Madje nuk mund të ketë normalitet as të marrëdhëniet mes Shqipërisë e Serbisë, përsa ko Serbia nuk jep fund heqjes së lirisë së tre policëve të cilët nuk kanë kryer asnjë krim. Do të bëjmë fjalë për marrëdhënie të cilat kthehen në një pikë zero, që do thotë s'ka marrëdhënie. Sipas kryeministrit, e vetmja palë që përfiton nga konflikti mes Serbisë dhe Kosovës është Rusia dhe udhëheqësi i saj Vladimir Putin.